Jo, sa drepo, ku jetëm që u ka? Ku po më qënë? Qështë vi për aeroportit me orë kështë të pizvitrës me këto flokë, më zbëna i horë. A me nërështë flokë ta? Po, më erë t'i këllë ku me shku të berbiri, që? E, po, ku shë këto, a onë shtë? Dionë? Këtë të luksërë i djetë i Bajlinga. Bajlinga? Femër, a femëra? Po, morë, morë burë. Që? Po, onë t'i vdojë. Po, është edhe për djemë, është? A onë dhe për djema? Ja, ai dosht, më mirë fam. Mosteci do të më të rrugë. Ah, ne të minë rresh, ne të minë rresh. Po e rrugë mosteci ti ju, a? Po, jo e mi rrugë mos mi prek mos e kushtoj shtrajt. Vish mi minë rresh. Ja, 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 ne të minë rresh pak, më zi koka. Koka fam. Po ti në rresh, a? Na shti në rresh mirë. Po vallai fam. Nera ato rrit. Ne rrosim kallamaç më rreshon. Nera ato rrit. Ke bëu mirë sa drejt. Po, si tash te fam. Shtom në rresh. Ka dy shkollë pikse. Inshallah. Inshallah, tak. Hajde për haj. Hajde me kom djat ti. Hajde inshallah. Po na marrë e kohë. Marrë pashëm, një që ajini do. Qështë jeni sini? Ajini mirë. Që e mirë, falderës. Qështë mëna mirë të mirë? Po, mërë që shi? A jemi mirë? Si po kalonë? Për shëndetja e lotë si? Mirë shumë. Rruje, ma vjo që kubi për qëndërin një si. Po në ardzohë. Valla, i në gëzohën, apo ishalla, ishalla nuk u merë një mësysh. Ja, ja, që se. Qështë mëna me të një mumis? Je marë mi regullu mësteqet edhe flokët. Po, jem të orë Zvicrës. Po vjen bajat shtu me shku të shpia pa i nresh. Për cilët venje të orëtë? Për Zhenevës. E urë mi një se ke orët, mi gje, hajde bujrëm. Mi gje, gje. E ka rrugë stresi. Falinderës shumë. Po kur mos... A shumë jesë stresua? Po se emocionë, babja, se kjo është... Po është edhe për djemë, që e njësë në kjena. A mo në gjuna, mja hikë plisin, dhe qërsh. Pishkoj. E hikë verë. E ata është, nesh me të ka dalë plisit. E pas ke në gjyren shumë të mirë. Flogë, da? Flogë, flogë. Qa po da mjë bomit? Po du, më steshtë të minë resh, me këshyrë këto mjejta mi bon, fort më shmi me prej këto. Me në gjyrus, apo në gjyrus, e pi thamë në, kjo ka kërë në zyrën. Po, një në gjyrus, po gjyna mi aprishtë në gjyrë, se e ka shumë të mirë. Shumë ata gratë, për jokin parë, mi bërë dhe ti. One që në gjyrë hecë sa kisha prej këti. Hecë, më së parë në gjyrë. Më se nga ti këto se kë nuk po të adekat mirën. Ja, le herë, kam shumë të jaranë. Pa, shë zotin, po. Ma bja, më së përda kryit me talo, se më duket pak. Ja, kryit me talo, po pak me ma bon që tu masaj ka vetla. Masaj, a? Po jo, më stani në ty, në atash. Pak më bon masajëve që të më këshyrë. Po të dhamë kryt, po më do këta? Ka njerë, po më dhamë kryt. Po shoj, këto si një karuk, e karuk, po. Këto me e ti kryt. Pak e karuk edhe presjoni. Ki ja di, ja ki në zatat? Shumë, ja, ja, mirë, mirë, falimderes shumë. Rejtë së litë venje, o miqë? Unë jam që ati ka Karadaki, komuna Vitinës. Vitinës të Gjilanit, a? Jo, jo pika i tjeni. Po edhe na jemi prej Gjilanit. E më Gjilanit, po. E mu se budelin ja është në bëgjelë. Qëfar më halë jeni? Jemi të përmendurja, për balë soliterit, nëse. Po, po pika i tjeni tartë, aty tartë jeni. Jena tartë prej të në zhdullit, po do jivës. Shahejshve, a shahejshve, më përmendur. Nanën, po. A nanën e paske, po. Mi qenë e të duhet ma e? Po, qenë, në qëtash, e vi po atë utës mi qenë. Ja, stola, atë utës pi qenë, dhe konë qenë. I duha të atë vëgjë. A i do në qenë da, e qëtash një surprizë për ty. Po, falinderës shumë. Hajde pipa. Eve sa drinera të rritë. Allah e babjat ku brunari ma ma special pas më konë gjenet. Që hepi, hepi. Pasha, zotin pa. Kjo është pipa? A, gjumë bo. Komo sa va? Komo sa va? Sa va bje? O, lala. Ko ka i mirë mërë. E pëse pidu? Femë, femë. A, femë në mosë. Femë. Që që kilo në emrin? Pipa. O, ma viagjoni me. Ja. Ma viagjoni me. Pa të jo miqë më zëto të tash. Jo në këtu. Unë e kom pas, unë e kom pas, blere e kom pas gjithë njënë i temi, njënë i Nadelin. Blero? Blero e kom pas. Po blero shkëm me te upën në Nadelin. Po të vetë, ajdi mirë që që jemi, po të vetë që jemi. Ujnë, së va tre vjenë. A full frangjeshtë? Kja, po se më frangjë. E, qukin, qukin, po, po, mirë, mirë. Jemi që këka femën i mirë këka. O, mi që ku me ditë, mos të që të tua për tu. Jo, jo. Normal, nuk bashkë shumë.